K, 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 K. Bravo, bravo javën e kalume, apo ve tre gjakovar bashkëshëret e keni bo. Ai, më vëmë të dhe zeni se s'ke, po ndash, pa njere djalin Ismetit, fort e më pëlqen. Harroj me karzo, abdet mua Alifin që e karzoj me në Gjakov, që shëpin taratorin e bojnë tarator Ajronin, që për harroj, tash për mështerën, se tash në Prishtinë për i shëpin, Ajronin Gjakovart, mas pare është në kosën e pin kakjon, mas ne jepin ujin, edhe e bon shake it, shake it, edhe e bon Ajronin bark. Mek, ishëm, po nëse tash këto, që shake it, shake it, që pi bojmë, Gjakov pi bojmë jare, jare, pi bojmë sa di, i kena përkthy pak. Koko, shka njema për për në Gjakov, për do me konkurru për kryetar të komunës në Gjakov, për do mu bë katonar mazi sa i palja? Se më zgjedhin mu, se s'jam katonar. Po që, do më thënë se konkurroj veç për kryetar të shtetit. A di ku të bëhet shtet Gjakova? A për e kom dit më se i dallaver një pëshillim u ka bëhet tu, ma ka marrë me se edhe ti, edhe Gencë për Vukës për pëshene diçka. Po, dhe ai shkoi tash më thashi, tash ti për do më shku te ai tjetër, për do më shku. Ndash, të thojnë, shkon i madhi, shkon te i madhi, parja shkon te parja, se edhe na bresha versën, pe fitojmë me ben, bagi mirë, 200 euro pazare në ditë, pi bojmë në qebaptore. Mirë mbrama. Unë jam Feridja, drejtoreshe e marketingut për raketash të rrafshtë të Dukagjinit. Që? E, me falni, a jeni ju Berati i cili punoni dhe veproni në Gjakovo? Valon, ai në arën në Stuttgart, a ku jena vlla? Se në s'pi marrë vesh. Po i mas pet marrë vesh, ti, oj shurë, a ki farë fjallore, a nesër mu marrë vesh, po i mas pet marrë vesh, unë. Njeva që po të hec biznisi, a po ke punë heq? Bërë që versën, pe hec, mirë o puna, 18 vjet i ka bo, tash pi lypim nuse biznisit, ose pe dojmë me që ushtarë. Mirë pe hec. Qysh ma pe hec biznisi, që baptore mo, qysh ka me hec biznisi, që baptore mo. Qa ke kjo që baptoria salonon dolimja? Që, jo, që babat bojmë me një val, i bojmë extension, i bojmë peskavicët, i bojmë, me s'bë marrë gore që baptore me hongër bukë që s'pi merr vesh? A, mirë shumë, mirë shumë, a po keni humbje heq? Se vlla humbje, pse a pe dokëm na katonar që mos më na hiku kush në goja, përkundra se pe fitojmë shumë, se e kena ndru pak mënyrën dhe bejen e kom të mëshëm shumë, e kom karzua se e për bejen. Shaka mër? Kone kitë meqëm? Beben? Që? Ko ki po mër më konë beba i meqëm, pa i beba se as me falë, mëre? Këtë beba i meqëm. Kjo i pasalon brinat e në shpi. Nga? Nga e ranin, unë s'pe thon beba, po pe thon beja, be e madhe shtypit, be e vogël e shtypit. She. L, P, I, më shkronja, pe don spelling mi bo. Po, haj. L, P, I, M, U, beja. Ah, që tash më ke folë shqip. Me falni se ko kem keq interpretuar, keq menaxhuar dhe keq kuptuar. Që, kjo koka dhe ai garagjike, s'pe shkon të valamala mi thonë lajmet aty humor me po. S'pe shkon. Qëre, Sha bo? Erdha me të kallzu gat edhe shqip. Ha, sha bo? Njeva që u ka të hec biznisi, ka gjasi fort e mirë. Erdha me ta marrë haraqin. Haraqin, më, pe do mi marrë desh tash në burg, djali, tash pe do mi marrë, ha. Me s'pënë ma lipës, mi merrat palën në katonar, po bash haraqin pe do mi marrë. Bëh. Sha bo? Nuk thash unë haraqina që ka jetu më thonë ti se s'mu e majë në ato, se ai ka shpenzime shumë mas pari, për ditë më duhet mja blek ai vot. Po, niva që o ka të hec biznisi, po që ti mërë e parë, që ti mërë 500 euro? Ko, më ku mi marrë 500 euro, që, kjo pas edhe prerje për aktrim, ha, unë kishe për bënë gare, kjo të pa ndarë, s'pe shkon të ai filmi Gomarët e Kofirit, a ki pa që po marrë? Po? Mas e ki prerje, kishe lujt atë magari... Kur që, të thëmë... Qa kisha lujt? A po ima, po ima që po t'japi po atë, hikme lego me katonare, hikme se më shorda, me se më rikë të Ej, po. Sha bo? Mos më thuj katonare ti mu? Ani dhe më falë. Po, që ti haraqin se ta puthi ballin, ta Ma, puthi! heke këto, heke se mushis me peja, hek largo, mes me sluj me to, ma! Heke me sluj, nda, ban çka dush, veç mes më rrezikoj jetën, që me çka dush, pi me Po, jetën. po, e di mërë se ta marrë edhe jetën ta marrë. Ma më jetën vesh një e kam me s'baj gare, merre më nej synë nej vesh, që dy vesh i kom, që merre veshin. Po, thu veshin me ta Po, merre, merre se është në pasul, ban mishë pasul, e ki po që thojnë ta veshin me pasul, merre. O, e kom lon atë biznis, po që ti marrë part, më, që ti part, më jem të të thonë, mëre. Ka dale mërë me sogot, ku e gjeta bashkë në Gjakov marrë me qitë haraq, s'ka para, di për fukra lujke, është kriza globale në Gjakov, krejt jetën pi përcjell, me s'baj gore, s'pe shkon në Peja, në Deçan, a me shku në Prizren dikun, s'ka pare, me s'baj gore. O, që qatë kish, qka të kish qëtë? S'kam më shumë me dhonë, pasha baballarë, s'kam shumë me dhonë, veç në të apsha gripin e derrave, so ardhe në Gjakovë, ardhe, për herë, thuj për herë që ardhe gripi e derrave. Në të apsha gripin e derrave, një 10% gripit, merri. O, mos më bën nervoz, ja. 10% po kujtoj ti mu ma dhon mu. Se? E më mra mu veç teshmja. Që që të mashare, veç teshmja. Ndosh, merre edhe kullin, s'ka gele, 20% merre. Ja, një gare, çka po bëjmë, një gare. O, po kam qef me marrë qëtë smundjen e sheqerit, e kisha gjujtë smundjen, e sheqerin e kisha marrë për veti. Që që, s'kena smundjen e krypës, atë të vishnjes, mos baj gare, ku më s'kena sheqer, s'kena kurgjo, s'kena pare, mos baj gare. Berat, mos më bën nervoz se ta gjoj një nuse ta gjoj. Ku, ku, mo, po është baballarët, mo, që me rekoletën me së më gjoj nuse, mo, jarani, e, mo, mo, me rekoletën, da, është farë nuse, hik. Pa i thash ma mirë sa me të vra ta gjej nuse njajt, si me ta gjeti nuse, si me të vra njajt. Jo, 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 s'pe du nuse, me rekoletën, da, është, merre krejt pare, ku, ku për mu. Nusja, gruja, jo bje okër se. Nërisha, a, Ka për mërë këtë kulle që po më vynë kjo pasi, Po, po. asi cen se pas kanë ta, po që ti more haraqi, që ti more parë, 500 më mi qitë, për 20 minuta, 500 euro. Që që, ku i ka rënën ti për 20 minuta 500 euro? Qyre, Berat? Unë e të kallzova edhe ma herët. Pjelli, pjelli parë, që tash mi pjell, që, që tash mi pjell. Ma ma me spiskat, ku mi, ku mi pjell pare, tash unë... Qura, merri. Ku i pjellu Dasht, qura? merre koletën, flej natë me to, le koletën shtatzon, shka t'pjell, merre krejt për vetin, dasht. Merë koletën, S'pe du, as kusur, as kusur, dasht, krejt merri. Ku mi marrën pare, ani dhe me spiskat, sa pare për t'vynë, shka bo? Unë si të kallzova edhe një refren ma herët, 500 euro! 500, ku, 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 500, s'ka marrë ku mi marrë, me pasha baballarët, veç, i kam do ratat kreditit, atë kryn punë, ja 700 euro janë po ndasht, merre ratat e kreditit. Ha? Po thua? Po, atë mi merë. Kaj ma mirë që të valon se heq. Ha, jo, ma, jo, kjo se është e borxhe ftohtë, merr. A? Që të Që që qura, ej, ej. Qelë shuva. A pi merr krejta? Po dhe krejt, krejt pi Ha, marrë. s'pi merr pra edhe dinime. Prit, prit, prit. S'pi merr edhe borxhet e tokës, se kam Ja, një 2000 ja, euro. ja, të më dhimt, ja, Se ja, mos ka gele ti për mu mesele. ja, ja, ja. Po është baballar, po, po merr pe kam qef me caj gizun e ty me. She, she. Bile 2000 euro, Ja, merr. ja, ja, të Po, më po. dhim, Merre më ndoshta s'ka gele me. Au. She, më e, valloj, që musha pare. Është ashtu pra. Që në me sarro. E, Me sarro deri më 22 korrik e ki afatin e fundit mi pagu tarifat e kreditit. Ja, në që tash po shkoj direkt me pagu se nuk kam kodi me 22-in, gata i, që e të thonë po është zote. O, të pash, aj, në në më ndasht, ajtë ma ishala me kallajlak. Kujtë të mirë të mua, ajtë gjerani, e në marrë, a të shihem, ajtë gjerani.